Është çështje zgjedhje, qëndrojnë vetë të paregjistruar, të paqertifikuar, apo procedurat, kriteret që duhet plotësojnë, janë pak sa të vështira, burokratike, dhe kjo i bën të tërhiqen? Në rastin e fjalë që mora si shembull, personat janë të huaj, dhe në një person i huaj nuk mundet të certifikohet si një udhëfyes turistik në Republikën e Shqipërisë, nëse nuk ka rezidencë minimalisht një vjet. Mund të përmirësohet të bëhet një ndryshim, duke qenë se ata de facto po e bëjnë këtë punë? Nuk mund të bëhet një ndryshim i tillë pasi vetë profesioni dhe kualifikimi është i bazuar mbi njohurinë e vendit. Ekziston një normë europiane që ka kodin 16656, fraksion 2008, është normë europiane që standardizon çfarë është udhëfyesi turistik në të gjithë Europën dhe në të gjithë botën. E përmban Federata Botërore e Shoqatave të Guidave Turistike dhe Federata Europiane e Shoqatave të Guidave Turistike. Dhe të dyja këto e mbartin fort këtë standard pasi ky zbatohet dhe implementohet në gjitha vendet që kanë këtë profesion të rregulluar me ligj. Ka kërkesa për të bërë guida në Shqipëri? Dhe nga ana tjetër, a ka një limit deri ku mund të licencohen brenda një viti sa? Kërkesat janë gjithmonë dhe në rritje, sepse gjithmonë dhe më shumë me shofin që turizmi si një industri kyç në ekonominë e vendit tonë, është frytëdhënëse, pavarësisht që është sezonale, por mënyra se si po organizohen paketat të ndryshme dhe mënyra se si po konceptohet Shqipëria për të dalë nga ajo guacka e të qenit një destinacion i lirë, është gjithmonë dhe më shumë në rritje dhe njerëzit shohin apo të rinjt që duan ta përqafojnë apo dhe ata që kanë disa vite në një profesion tjetër dhe shohin që turizmi apo gjuha e huaj atyre po jep një potencial financiar shtesë dhe kryesor në të ardhurat që marrin, po e shohin padyshim si një mundësi dhe një karrierë në të ardhmen. Për sa i përket limitit të numrit të personave që ne na duhen në Shqipëri, nuk mund të themi pasi neve nuk është se mund të projektojmë aktualisht një rritje progresive apo jo për të vizitorëve që do të vinë. Pra, kjo vjen gjithmonë rritja e udhëfyesve vjen më ngadalë në krahasim me bumin që ti ke nga turizmi. Është në disproporcion. Ku ka më shumë mungesa, në çfarë prej sektorëve? Se sigurisht edhe udhëfyesit janë të specifikuar në profile të ndryshme. Dikush mund të jetë tek sitet arkeologjike, dikush tjetër mund të jetë për zonat malore. Aktualisht numri apo përqendrimi më i lartë është i udhëfyesve të cilët operojnë në fushën e kulturës, pra turet kulturore. Por tendencat pas Covid bëri që turet të jenë ose të dalin nga ai konceptimi klasik i personave që hypin në një autobus dhe qëndrojnë 20 vet apo 30 vet, 7 ditë dhe shkojnë muze, kala, restoran, muze të tjerë. Pra gjithmonë më tepër po shkohet drejt atyre tureve të personalizuara, drejt tureve të eksperiencës dhe kjo bën që kontakti dhe më tepër me natyrën bën që të rritet kërkesa për udhëfyes të interesit veçantë, që është kategoria e tretë në ligj. Për këtë neve jemi në bashkëpunim si shoqatë edhe me GIZ, i cili po bën një rishikim të VKM-s në fjalë, ndoshta edhe një amendim të kësaj VKM-je për sa i përket udhëfyesve të interesit veçantë. Shifet një nevojë për përmirësimin e kurrikulës për këtë kategori dhe neve po punojmë ngushtë edhe me Federatën e Sporteve pasi ata kanë njohjen teknike dhe njohurive që duhet të marrin dhe formimit fizik që duhet ketë këtë udhëfyes, i cili nuk është i mirë specifikuar ndoshta ose nuk është përkthyer nga entet e akredituara për ta deleguar një modul të tillë. Dhe duke qenë që kanë ardhur shumë ankesa, u pa e udhës që të rishikohet kategoria e specialitetit apo e interesit veçantë që kemi quajtur. Kush i trajnon guidat? Ku e marrin informacionin e nevojshëm përpara se të licencohen? Në faqen e Ministrisë së Turizmit është gjithë informacioni i nevojshëm për sa i përket enteve të akredituara nga Ministria e Turizmit, që është edhe Ministria e Linjës për kualifikimin apo dhënien e të drejtës së kualifikimit të këtyre enteve. Këto njësi le të themi trajnuese, që është formim profesional, është organizuar në kuadër të një bashkëpunimi midis ministrisë që kishte atëherë emërqënjes sociale dhe Ministrisë së Turizmit, bërë një marrëveshje bashkëpunimi le ta quajmë, memorandum of understanding, një udhëzim të përbashkët që të njifeshin si formim profesional trajnimi udhëfyesve turistik.
Akreditimi i 5 apo 6 enteve që janë aktualisht bëhet në sajt të respektimit të kurikulës. Pra në qoftë se kurikula që juve apo ai end do të çojë tek ministria, përputhet me kriteret që ministria ka vendosur, i jepet e drejta e dhënjes apo e akselerimit të kurikulave. Ajo që ndodh është që inspektorati në këtë rast, inspektorati i turizmit dhe ne si shoqat bëjmë lobojmë shumë fort dhe do donim shumë që të gjithë të ishin gjithmonë dhe më të dhënë pas profesionalizmit dhe pas etikës profesionale të implementimit të këtyre trajnimeve. Pasi duhet respektuar rigorozisht ajo kurikul, jo më kot në këngulim të kualifikimi dhe certifikimi, pasi këto persona gjatë vizitës, që do të kemë vizitorët ata do të shoqërojnë, janë përgjegjës për shëndetin, mbarvajtjen e turit, por edhe deri në përcjellje të këtij individi, ky individ është në përgjegjësinë time si udhëfyes kombëtar në rastin e fjalë. Dhe këto kurikula kanë një pesh shumë të madhe, parsi 40% e kanë implementim praktik në teren, kur të gjithë këta udhëfyes duhet shkojnë dhe të vizitojnë të gjitha ato. Respektohen në mënyrë rigoroze, merret i gjithë informacioni nevojshëm, bëhet praktika e duhur përpara certifikimit të një guide. Kjo pyetje më kapi pak vështirë. Nga sa kemi vënë re, shikojmë që ka sistemi çalon shumë, nuk ka një respektim rigoroz dhe kjo vjen si pasojë e këtyre tolerancave të vogla, s'ka problem se nëse s'vjen hajde në fund e provimin ose hajde me certifikatën dhe gjërat të tjera si këto. Ajo që ndodh ne si shoqat, unë vetë si një profesioniste prej 22 vjetësh në sektor, në momentin që dikush që është trajnuar edhe nga unë, pasi unë mbaj një certifikat si trajnere ndërkombëtare, guidash turistike akredituar nga Federata Botërore, në momentin që unë jap certifikatën dikujt që nuk është në nivelin e duhur për të dalë në teren, dhe ky person del dhe shoqëron një grup të një operatori turistik, unë kam përgjegjësi absolute pasi ky operator turistik e pyet udhëfyesin ku e ke mbaruar kursin. Dhe normalisht ai nuk ka asgjë për të fshirë për të thënë. Kanë parashikimet, por në fakt sa respektohen në praktik. Në momentin që një udhëfyes nuk e ka marrë sipas procedurave të duhura, nuk është i trajnuar në nivelin e duhur dhe mund të ketë një incident me turistët e huaj apo edhe shqiptar që shoqëron në një zonë. Në përqindje nuk di të them një numër, por ka pasur raste sepse